Një ngjarje e rëndë ka ndodhur këtë të hënë në qytetin e Lezhës, ku djali ka qelluar me thikë të ëmë në bulevardin e qytetit. Autori është shtetasi Arsen Dani, 62 vjeç, i cili është arrestuar nga policia, ndërsa viktima është shtetësja Gjulie Dani, 88 vjeçe. Ende nuk dihen shkaqet e ngjarjes së rënd, por dyshohet se djali vuan nga problemet e shëndetit mendor. Autori u arrestua disa minuta pas vrasjes, ndërkohë që priten detaje për rrethanat e ngjarjes.